Përshëndetje të gjithëve. Jam i emocionuar të ndaj të gjithë informacionin thelbësor në lidhje me Metaform, duke u siguruar që të bëni një zgjedhje të informuar para se të blini. Por para se të futemi në këtë, ka dy paralajmërime kritike që meritojnë vëmendjen tuaj të plotë. Së pari, kur merrni në konsideratë blerjen e Metaform, është thelbësore që të zgjidhni me kujdes faqen e internetit nga e cila po blini. Autenticiteti i produktit garantohet vetëm në faqen zyrtare të internetit. Për ta bërë më të lehtë, kam përfshirë lidhjen direkte me faqen zyrtare të internetit në përshkrimin poshtë këtij videoje. Tani, le të zhytemi në atë që është saktësisht Metaform dhe nëse ai i përmbush premtimet e tij. Përgjigja është një po e fortë. Pas testimeve të gjera laboratorike, studiuesit kanë identifikuar një formulë natyrale të mbushur me përbërës të përqendruar që inkurajojnë trupin tuaj të djegë yndyrë për energji në vend të karbohidrateve. Pra, mund t'i besoni plotësisht këtij produkti, duke marrë parasysh rezultatet e pabesueshme që kaq shumë njerëz kanë përjetuar tashmë. Megjithatë, është thelbësore të kuptohet se çdo trup reagon ndryshe. Prandaj, është e rëndësishme të ruhen pritje realiste në lidhje me trajtimin. Konsistenca është çelësi për të arritur rezultatet më të mira me Metaform. Ndjekja e trajtimit çdo ditë jo vetëm që do të ofrojë rezultate më mbresëlënëse, por do të parandalojë edhe zhgënjimin e mundshëm. Edhe pse rezultatet fillestare mund të shfaqen brenda muajit të parë, shumica e njerëzve përjetojnë përmirësime të konsiderueshme pas 3 muajsh përdorimi të vazhdueshëm të produktit. Një aspekt tjetër i rëndësishëm për t'u marrë në konsideratë është se Metaform është tërësisht natyral dhe pa efekte anësore. Mund ta përdorni me besim të plotë, pasi është i sigurt për konsum. Dua të theksoj rëndësinë e zgjedhjes me kujdes të faqes së internetit nga e cila blini dhe, për më tepër, nëse vendosni të provoni Metaform, angazhohuni për trajtim. Mos harroni se rezultatet mund të ndryshojnë nga personi në person për shkak të fiziologjisë së tyre unike. Shpresoj sinqerisht që kjo video të ketë ofruar informacion të vlefshëm dhe që Metaform të sjellë një sërë përfitimesh dhe përmirësimesh të rëndësishme në jetën tuaj. Fat të mbarë në këtë udhëtim.